Garat e vrapimit në natyrë, aktiviteti që organizohet nga Drejtoria Rajonale e Arsimit dhe Qendra Kulturore e Fëmijëve, e zhvilluar sot mes shkollave nënvjeçare të Shkodrës. Ndryshe nga vitet e tjera që garat zhvillueshin në natyrë, kësaj herë kjo garë u zhvillua në pistën me tartan të stadiumit Loro Boriçi. Këto gara shprehet inspektori I Qendrës Kulturore të Fëmijëve Agim Troshani, shërben për të sjellë diçka më ndryshe për fëmijët. Është gara atletike, më tepër gara shpejtësie, sepse kena ciklin e ulë dhe ciklin e lartë, djem edhe vajza. A shansi I madh që stadiumi ja rregullu, si është bë pista shumë e mirë dhe që fëmijët do ta bëjnë garën për herë të parë në kushte shumë ideale. Shpresojmë që gara të jetë e bukur, dalin elementë cilësorë të cilët Më vonë mund të përfaqësojnë ekipet e vllaznisë, por ne e rëndësishme që të aktivizojmë sa më shumë nxënës. Është bërë një kampionat në përshkolla, ku mësuesit në këtë rast do t'i falenderoj, kanë bërë një punë të mirë duke seleksionuar elementin më të mirë dhe vinë të konkurrojnë me shkollat. Janë rreth 30 shkolla të bashkisë Shkodër, nënvjeçare gjithmonë, të cilat vinë me elementin më të mirë. Në fund të garave të vrapimit në stadiumin Loro Boriçi, nxënësit fitues janë vlerësuar me certifikatat e mirënjohjes, ndërsa fituesit kanë marrë edhe kupat për katse. Ky aktivitet po kthehet në një traditë tashmë, duke sjellë një ditë argëtimi për fëmijët.